Federata Shqiptare e Notit ka organizuar aktivitetin tradicional kushtuar figurës së njohur Idriz Muço, I konsideruar si notari legjend I Sarandës dhe Shqipërisë. Gara e zhvilluar tek plazhi I ri patën në program konkurimin e maratonës së Notit, ku morën pjesë notarë të grupmoshave të ndryshme deri tek veteranët. Risi e maratonës së këtij viti ishte pjesëmarrja e ish kampionit kombëtar në not, Sulejman Poda me banim në Tiranë në moshën 82 vjeçare. Pjesë e këtij aktiviteti ishte edhe ekipi klubit të Notit Shkodra, me Kol Shiroka, ku në saj të notarëve të talentuar që ka në dispozicion, mori vëmendje në të pranishmëve për cilësinë dhe konkurimin plot dinjitet duke merituar vend të parë në kategorinë e moshave, si dhe vend të dytë për kategorinë Open. Si zakonisht figurën më të mirë sportive nga ekipi vllaznisë e ka bërë notarja e talentuar Vikit Afruku, e cila ashtu si edhe në garat e kampionatit kombëtar për kategorinë e të rinjve, ku fitoi 5 medalje të vendit të parë në disiplinat e stilit të lirë dhe shpin, edhe në garat e vështira të Maratonës spikati duke marrë vendin e parë për kategorinë e moshave. Ka qenë vetë presidenti Federatës Shqiptare të Notit, Agim Qiraku, që e nderoi nga afër aktivitetin dhe që I dorëzoi Tafrukut kupën dhe medaljen përkatëse, duke cilësuar atë si notaren e së ardhmes për Notin Shqiptar.